Deridhja e lumit i Tiranës është përdorur për shkarkimin e mbeturinave dhe derdhjen e ujrave të zeza. Shpejt do të kthehet në një oazë për banorët e komunës së Paskuqanit. Projekti i Bashkisë së Tiranës, hartuar së bashku me Bulevardin e Ri, nga Grim Show Studio, parashikon zgjerimin e shtratit të lumit dhe krijimin e hapësirave të gjelbra në të dy anët e tij. Aktualisht, përgjatë gjatësisë së lumit prej 7 km, janë hequr rreth 600 mijë metër kub mbetje. Kryebashkiaku Lulzim Basha ka inspektuar punimet. Ky projekt, i cili është pjesë e projektit të madh të Bulevardit Ri Tiranës dhe rehabilitimit të lumit Tiranës, ka në fazën e tij të parë si qëllim largimin e këtyre mbetjeve 30 vjeçare, si dhe kolektorët e ujrave të zeza në të dy brigjet e lumit, në mënyrë që lumi të kthehet ngjyra e dikushme blu dhe bashkë me të pastërtia, qytetërimi dhe premtimi se nuk do të jetë thjesht lumi i Tiranës, por do të jetë parku blu dhe i gjelbër i Tiranës, më i madhi që kryeqyteti ka. Për të mbrojtur banorët nga përmbytjet, projekti do të shtrihet edhe për afro 1.5 km në drejtim të Perëndimit. Qëllimi më i hershëm i projektit është parandalojë dhe situatat e tmerrshme që kaluan banorët e kësaj zone vitin e kaluar gjatë përmbytjeve, ti parandalojë ato një herë për gjithmonë. Prandaj po të vini re, lumi është me dy breza. Brezi i dytë jep një mbrojtje për vëshime që ndodhin një herë në 100 vjet. Me një sasi uji për 700 metra kub në sekondë. Me një infrastrukturë të tillë europiane rikuperohet betonizimi që është bërë kryeqytetit vitet e fundit. Tirana si shtohet mbi 1 milion metër katror gjelbërim, por për këtë duhet që qeveria të zhbllokojë projektin e bulevardit të ri. Jam i vendosur që projektin që kemi nisur brenda kohës më të shkurtër që nga hartimi i tij, ta çojmë përpara, sikundër i bëj thirrje qeverisë të heqë nga politika të bllokuese, të depozitoj firmat e zyrtarëve të bashkisë pranë fondit të Abu Dhabit, e të jap fund një praktike që sipas donatorëve nuk është para as në Afrikën Ekuatoriale, të bllokimit të një vepre madhore që i shërben drejt për drejt mbi 200 mijë qytetarëve. Lumi së bashku me Bulevardin e Ri do të bëjnë që një qytet me një aks veri jug, prej afro 4 km, të përshkohet nga dy lumenj, Lana dhe Tirana.